Këngëtarja e njohur Ilsa Lila ka nisur që të jetë aktive, jo vetëm në jetën e përditshme, por edhe në rrjetet sociale. Së fundmi Ilsa ka publikuar disa foto nga Roma, ku ajo nuk është e vetme. Lila shoqërohet nga Arjan Konomi. Sa e bukur Roma me Arjan Konomin, shkruan Ilsa Lila. Kujtojmë se këngëtarja u arrestua në mars të këtij viti, pasi dyshohej për përfshirje në një organizatë kriminale, por pas hetimeve dhe provave u shpallë pafajshme. Rikujtojmë se Ilsa Lila është një figurë shumë e njohur për publikun shqiptar. Ajo ka kultivuar muzikën shqipe dhe italiane me elementet arboreshe. Ilsa ka treguar talentet e saj të këndimit dhe aktrimit që kur ishte fëmijë. Ajo debutoi për herë të parë në festivalin më të madh të këngës italiane, Sanremo, në vitin 2003, ndërkohë që mori pjesë përsëri në festivalin e Sanremos në vitin 2007.